Do të flasim për këtë libër këtu, që ka disa të veçanta në një të tërë. Kjo është edhe një prej arsyeve pse un kam një prej bashkautorëve në studio. Bëhet fjalë për 400 përrallore, 12 përrallza me miniatura pianistike për fëmijë, shkruar nga Ardita Bufaj dhe Klodian Qafoku. Ardita, mirëmëngjes, mirë se erdhe, pianiste, artiste, pedagoge. Një libër që un tani e mora vesh që është shkruar në bashkëpunim me bashkëshortin tuaj. Po. Ju përgëzoj dhe që gjithashtu të gjitha ilustrimet janë bërë nga vajza juaj. Si lindi ideja, ka dhe një të veçan tjetër që do e thuash vetë, kam dëshirë të tale të atuash ti. Si lindi ideja për të realizuar të libra? Si pari ju falenderoj për shtesë dhe për mua shumë. Kënaqësi për mua. Piktori i madh Picasso ka në fakt një shpresë shumë të bukur që thot çdo fëmijë është artist, po problemi është si të qëndroj artist kur rritet. E nisa si parantez sepse pikërisht çdo fëmijë ka një botë të jashtëzakonshme, të pasur me imagjinat, me fantazi, cilat u kthyen në burim frymëzimi për të realizuar këtë libër. Por edhe një nga faktorët doja ta theksoja më të rëndësishëm është që në kohën e sotme fëmijët kalojnë një kohë më të pakët pranë librit dhe kuptohet që qëndrojnë më shumë afër telefonit, afër lojrave elektronike. Nga eksperjenca ime e gjatë, jo vetëm në nivelin akademik, por edhe si mësuese, për të mësuar fëmijë që studiojnë instrumentin e pianos për formimin e tyre kulturor, shpeshherë për t'i rizgjuar atë dëshirën, qëndrimin, kuptoj që instrumenti pianos do një disiplin të gjatë për të studiuar. Orët e mësimit u bëja shumë argëtuese duke u përkthyer tingullin muzikor në histori ose prallla të ndryshme. E vura re që gjatë gjithë mësimeve edhe orëve të caktuar, të gjithë fëmijët ishin shumë të vëmendshëm dhe më kërkonin shpesh herë që unë përsëri të tregoja të tilla. Po. E pash që ishte suksesshme dhe kështu që në atë moment më lind ideja përse mos kemi edhe një libër ku veçantia do të thosha është përveç prallave, të cilat unë jam frymëzuar nga personazhe real. Të gjithë personazhet e prallave janë real, janë fëmijë që kanë studiuar pianon me mua, personazhe të ndryshëm edhe të botës së artit, që i kam kthyer dhe çdo personazh në fakt i prallës është një artist. Për shembull Gjeli Koko, i cili është një tenor dhe kryon një duel me Bilbilin dhe këndojnë të dy arjet, një nga dy arjet më të njohura të repertorit operistik, siç është La Donna e Mobile dhe aria Figaros nga Berberi i Seviljes, pra është i mirë menduar që fëmijët marrin një informacion shtesë për sa i përket botës së artit. Qenushi Lusi dhe dy motrat, kemi Ujana Djellza dhe Orakulli, të cilat janë dy vajza që më kanë frymëzuar që jetojnë në një nga bujtinat e njohura në Malin e Shenjtë të Tomorit. Ujana studion edhe piano, dhe në momentin që e vendosa që do të realizoja këtë libër, diskutova me bashortin tim, bashkuftarin e jetës, kompozitorin Klodian Qafoku, të cilë dua pikërisht ta falenderoj se jemi të dy bashkëpunëtorë në këtë libër, përveç Klodit është si që treguat edhe ju dhe vajza ime, e cila ka ilustruar të gjitha prallat. Komplimentat më të mëdha me vajza për mënyrën se si ka konceptuar të gjitha ilustrimet. Është, domethënë, ka marrë shumë vërtet shumë komplimente edhe nga drejtuesit e shtëpisë botuese, se në momentin e fillimit të librit më pyetën se a do të keni piktor, jo i thash piktoren e kemi në shtëpi. E kemi në familje. Dhe në moment kur pan ilustrimet vërtet janë befasuar dhe kanë komplimentuar Elizën për gjithë punën që ka bërë. Ardita, po. Në momentin që vendosët të ndërtoni librin së bashku, si e keni ndarë pjesën krijuese me bashkëshortin tuaj? Ku është, po themi, pjesa juaj dhe ku është pjesa e tij? Po keni punuar aq jo, unë kam krijuar prallat, okay. Unë kam krijuar prallat dhe Klodi çdo prallë i ka bashkëngjitur partitura, jo, miniatura pianistike, ku okay. Të cilat melodit janë frymëzuar kur ai ka lexuar prallat. Domethënë për t'i dhënë mundësi fëmijëve që në momentin që dihet që pralla është një moment dhe aq më tepër të lexosh pralla, sidomos një po themi komunikimi midis prindit edhe fëmijës është shumë magjik, është shumë intim.
Dhe kështu që në momentin që prindi lexon fëmijës prallën dhe sidomos fëmijëve, domethënë veçanërisht fëmijët që studiojnë instrumentin e pianos, dhe dua të them që ka shumë është një përqindje shumë e madhe të fëmijëve që drejtohen rreth kësaj rruge, që të kenë mundësi të luajnë, të thash edhe melodit, është pa diskutim shumë atraktive edhe për fëmijët. Për shembull, këtu ku keni hapur faqen është Fladi dirigjent. Është historia e një djali 5 vjeçar i quajtur Fladi, djali i ginekologes time, për herë të parë po e bëj publike, dhe më telefonon një ditë dhe më thotë Ardita, kam dëshirë që të provojmë Fladi nëse ka vesh muzikor, sepse dua që të mësoj instrumentin e pianos. Me shumë kënaqësi, takimin e parë më bëri shumë përshtypje, një fëmijë shumë i veçantë, shumë i zgjuar, dhe doktoresh Gina e pa që unë isha shumë e përqendruar te Fladi dhe më thotë pse po e shef me kaq imtësi. I thash sepse Fladin do ta bëj personazh, dhe mënyra se si lëviste duart, unë Fladin e bëra si një dirigjent, është ketri dirigjenti i cili drejton interesante. Një orkestër duke luajtur odën e gëzimit. Melodit më të njohura për të gjithë, pa diskutim për ne, por edhe për fëmijët. Arush Iloni me flautin magjik, kush personazh është, nëse mund të zbulojmë? Arush Iloni është një miku imi fëmiris, i cili ka studuar për shumë vite instrumentin e flautin, edhe kam përshkruar në prallë. Në momentin që këtë libër ja keni dhënë edhe personazheve që janë këtu në jetën reale, si e kanë pritur, si kanë reaguar? Se e bukura dhe e veçanta është që kjo shoqërohet edhe me këtë pjesën muzikore më mbrapa që mund të luhet një instrument. Do të ketë një ose nëse ka, nuk jam e sigurt, një CD ku të gjitha këto janë të përmbledhura dhe të luajtura. Është do të thosha që ka shumë rrisi në këtë libër. Ju lutem mund ta hapni në tek faqja e parë, sepse është barkodi. Dua të falenderoj në fakt edhe aktoren Elona Hyseni, sepse ne kemi bër regjistrime të gjitha prallat dhe në sfond të luaj luajtura nga në piano nga unë, një studente talentuar Onela Lanaj, që a mund ta aplikoni tani? Po, ndërkohë që ju aplikoni, është në fakt është libri i parë, edhe kur e dërguam te shtëpia botuese, edhe në librarit na thanë që është libri i parë me domethënë shumë afër kuptohet teknologjisë, që në momentin fëmia mund ta dëgjojmë, siç e thash edhe në fillim, mos ta harxoj kohën me lojrat elektronike, por të dëgjoj dhe të ketë mundësi të dëgjoj prallat, muzikën në sfond, gjithashtu edhe ta lexoj. Pse, po, edhe njërë do më duhet ko, se unë kam, nuk jam shumë e mirë në përdorimin e teknologjisë dhe këtë e pranoj. Sepse doja të dëgjonim një pjesë po, e para që më hapet. Po, fillon me Koko Mburaveci. Gjeli Koko Mburaveci. Të doja të dëgjoja. Stina, e panverës. Dëgjojmë besoj. O, sa interesante. Pra ndërkohë që ju i lexoni fëmijës. O, s'ka nevojë. Jo më quani si të doli, por gjenë me zë më të bukur se një të nori madhë nuk ka në botë. Unë burre qëto ditë shpendove dhe kafshove të fermës, gjeli koko. Ha pra, më thoni. Është shumë interesante të fut në botë tjetër. Zërat kush i ka bërë, jam kurioze. Elona Hyseni. Elona Hyseni ka bërë të gjithë zërat. Po, Elona Hyseni, edhe kur bëm promovimin e librit, aty kuptova gjithë suksesin e gjithë idesë time, po gjithashtu dhe të Klodit, sepse ndërkohë që Elona u rëfen të fëmijëve prallat, unë edhe Oneila, i luan një melodin në sfond në piano, edhe vërtet ka marrë shumë kompliment nga të gjithë prindrit, gjithashtu shikoja dhe fëmijët sa të entuziasmuar ishin. Dua të theksoj edhe diçka tjetër që është vërtet dhe kjo shumë interesante, sepse në qofë se do t'i nxirni partiturat, ato janë të shoqëruara edhe nga një part tjetër që në të majtë që këtë partin e luan mësusja, pra të krijohet dhe një marrëdhënie shumë e bukur midis fëmijës edhe mësuses. Sa interesante. Po, në anën e djathtë është parti që do të luaj nxënësi, po, dhe në anën e majtë parti që shoqëron mësuesja. Qënë ka shumë interesante dhe më piano një, piano dy, piano një supozohet jetë mësuesi. Jo, piano një është gjithmonë është luanëzënsi dhe në piano dy është mësuesi. Pra po temi e kemi një piano me katër duar. Po, piano me katër duar. Tet nga materialet janë të shoqëruar, pikërisht sepse këtë gjë praktikoja dhe me fëmijët.
shumë ashtu e bukur. Ashtu siç kam bërë edhe projektet e tjera albumet, që një nga albumet më suksesshme ka qenë albumi që kam bërë me 20 cm. Po, ne kemi qenë në dietor, kemi folur bashkë për të. Shumë intervistë dhe kështu që pse jo mos të krijohet edhe kjo marrëdhënie dhe shumë e rëndësishme, një marrëdhënie shumë e ngrohtë, por shumë komunikimi, gjë që muzika e ka këtë magji midis mësueses edhe nxënësit, edhe për të qenë edhe fakti që në Shqipëri prej shumë vitesh mungojnë metodika të krimtarisë pianistike për fëmijë. Më thënë shërben siç e thash edhe për një risi për sa i përket kësaj krimtarie. Por duke qenë se jeni shumë e veçantë në këtë që keni zgjedhur të bëni arti, ta kam përshtypjen që vetvetiu ju lind, po themi detyra për ta vazhduar këtë që keni nisur. Keni plan për të bërë diçka të ngjashme ose një cikël të dytë përrallash në po të njëjtin stil? E ke prek shumë bukur, po të shikosh në faqen e fundit, përpara kopertinës, jo përpara kopertinës, ne kemi thënë që ky udhëtim nuk përfundon këtu. Nuk shkova do deri në fund, është e vërtetë. Domethënë, do të kemi një vepër tjetër që unë mezi e pres, sidomos kur ke fëmijë dhe kur në një moment të ngarkuar ditë, fëmijë të mëdhenj dhe të vegjël në shtëpi, referuar tyre të fundit, edhe kur ti e ke ditën e ngarkuar dhe ndoshta ndonjëherë nuk ke shumë fuqi për të lexuar gjitha prallat, kjo me telefonin është një zgjidhje shumë e mirë që ndërkohë fëmia shpleton librin, ka mundësi me audio të dëgjojë edhe prallën dhe është ide shumë e bukur. Ku e gjen frymëzimin për të bërë gjëra kaq të veçanta? Ardita, i referojmë albumit të dhjetorit, i referojmë këtij libri, i referojmë librave dhe veprave të tjera që do të vinë më mbrapa. Pyetje shumë interesante, në fakt edhe gazetarë të tjerë, të cilët më kanë ndjekur në aktivitetet që kam bërë, por edhe miq artist, më kanë thënë që Ardita gjithmonë vjen me ide të veçanta. Janë shumë të veçanta. Jam një natyrë shumë eksploruese, por mbi të gjitha këtë ja dedikoj leximit, jam shumë e apasionuar mbas librave dhe është një pjesë e imja e fëmirisë, sepse që e vogël jam edukuar dhe të qëndroj pran librit për të krijuar, për të gjithmonë e them që unë eksploroj thesarin e pasur që kemi brenda vetes, e ka çdo njeri këtë. Dhe pikërisht duke zhvilluar botën e brendshme lindin edhe ide të tilla. Mama bëhet shumë qefi, ishte shumë kënaqësi që ju kisha në studio. Ju uroj bashkë me bashortin tuaj dhe kompozitorin e minjor Klodian Qafoku shumë suksese, urime dhe suksese dhe për të gjitha ilustrimet që vajza juaj ka bërë në këtë libër. Shpresoj dhe uroj që shumë nëna ti referohen për ta bler, për ta marrë të libër, sepse është me shumë vlera, ka muzikë, ka histori të bukura, ka ilustrime që ndërthuren të gjitha bashkë në 4 stinë përrallore, 12 përrallza me miniatura pianistike për fëmijë dhe me kënaqësi e dashur ju pres për projektin e radhës, po kaq të veçantë. Shumë faleminderit. Faleminderit shumë.